Jam, jam sultani nga Vlora, sultani jam nga Vlora. Sultan si duket ba? Mirë, falenderit. Si ke nga shtëpia? Falenderit, juve? Po, respekte, respekte. Respekte, sultan, gjithashtu. Kam respekt për juve, për emisionin tuaj. Rrofsh, po, vetëm ule pak zërinë e televizorit, që ke hapur aty? Po, kam o televizorin, po. Po, dhe t'in qëtë qikë noti faqe në ajqës të mund të përqej. Po, e që në t'ika? Nuk është të pyta, apo jo? Jo, mi në regu, po t'a se mund të gjë. Unë përqej heavy metal, përqej heavy metal. Qarë thua? Unë përqej heavy metal, them. Seriozisht? Po, dhe jam metalar. Aaaa. Dhe Ali Atelina Ismaili dhe Blona Qeredi. Ato janë heavy metal, në fakt, mi në ke? Po. Dhe kam respekt për Adelina Ismaili dhe për Blona Qeredi. Bën shumë mirë, dhe, më vjen shumë mirë për ta. Më njojtë e kush jam tani? Jo. Jam një pjaj Fatos Nanos dhe Jedi Rama. Edhe një? Një pjaj Fatos Nanos dhe Kryeministri Jedi Rama. Okej, shok mirë kësë gjithë. Okej, dhe do t'i fuash ati ujku të sëriku më tani.